njoftuar me janë përsa afërmi, jena njoftuar me veprimtarinë e trupit koordinus, jena njoftuar për detajet rreth projekteve të cilët kanë qenë të realizuara dhe të parealizuara, kena diskutuar edhe paka shumë edhe problemet të cilët gjinden për mbrenda projektimeve dhe fushave të ndryshme të cilët trupi koordinus është marrë me të, edhe kena gjetë një gjutë të përbashkët në qëllimet tona që fushët të cilët i trajton trupi koordinus të avancohen në të armën, mos të politizohen, po të jenë ma pragmatik në zgjidhjen e saj, për të cilën ne vetëm njihemi si njerëz pragmatik, edhe kjo është përshtatur dhe tani do të shohim rezultatin e të armën. Për mi smo danas iskoristili sastanak da pre svega novom rukovodstvu opštine Preševo čestitamo na izbornoj pobedi. Očekujemo da će u narednom periodu postići rezultate kakve građani od njih očekuju i obećali smo da ćemo u okviru svih naših raspoloživih mogućnosti pomoći da oni svoje ideje ostvare na pravi način. Mi smo bili u poziciji da novo rukovodstvo lokalne samouprave upoznamo sa projektima koji su do sada završeni, s obzirom da je iz budžeta koordinacionog tela opština Preševo dobila 115 miliona dinara. Određeni projekti su započeti u proteklom periodu, međutim određeni projekti još nisu realizovani.